regjistrimi? Besoj unë që në situatën ku jemi, kjo pyetje nuk shtrohet fare për diskutim në opinionin publik. Tani, fal, zoti Bardhi, ka një reagim të Partisë Socialiste që thotë ne kërkojmë verifikohet. Kështu që përderisa ata thonë, unë kam drejtën t'ju pyes ju, si vërtetohet, si vërtetoni? Detyrimin për ta verifikuar e ka policia e shtetit dhe prokuroria. Ju vetë keni marrë masa për të vërtetuar nëse bëhet fjalë për një dokument autentik para se ta publikonit? Pa diskutim, ne nuk publikojmë dokumenta që nuk i verifikojmë, siç kemi bërë gjatë gjithë këtyre ditëve. Kemi bërë verifikime të materialeve të dhënave, i kemi faktuar dhe ja kemi bërë të njohur publikut. Si u ranë dorë materiali, zoti Bardhi? Çfarë kemi bërë gjatë ditës? Si u ranë dorë materiali, zoti Bardhi?